Ndonë se u përposh të shmange i pyetjeve të gazetarve mi protestën dhe kërkesat e opozitës për qeveri teknike, kreu i Lëvizi Socialiste për Integrim, Ilir Meta, e dha një përgjigje për herë të parë. Nga kryesia e kuvendit, pak metra larg çadrës së protestuesve, Meta i shprehu opozitës gatishmërinë për të dialoguar për kërkesat e saj, por që sipas tij nuk duhet të bëhen në formë ultimatumi. Nuk dëshiroj të devijoj përmbajtjen e kësaj konference të çështjet të mirë fillta të brëndshme. Me atë mund të them që çdo protestë paqësore, demokratike, qytetare është për të respektuar dhe çdo kërkesë që kërkon garantimin e standardeve më të larta të zgjedhjeve brenda të gjithë mundësive praktike që ekzistojnë është një kërkesë që meriton vlerësim edhe dialog largu ultimatumeve. Këto deklarata, kryetari kuvendit i bëri në konferencën për shtyp pas takimit me homologun e tij nga Kosova Kadri Veseli. Meta i ka dhënë mbështetjen Veselit për rrugën drejt integrimit europian të Kosovës.